Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Mjeku me urdhër të prerë, nuk duhet të pini kafe turke nëse vuani nga këto sëmundje. Tani e dim që kafeja ka vlera të pasvendësueshme shëndetësore. Në video tona të shumta kemi paraqitur efektet e saj në shëndetin e organizmit në tërësi dhe parandalimin e një sër komplikacionesh. Kafeja ka mira minerale të ndryshme të cilat ndikojnë në përmirësimin e shëndetit tonë. Por a kishit menduar ndonjëherë se cila kafe është më e shëndetshme dhe si duhet ta pim atë? Në shtëpinë tonë, kafeja turke është një nga shoqëruesit e përditshëm. Vetëm kur jeni në lëvizje duhet të mjaftoheni me kafe ekspres. Madje askujt nuk i ka shkuar në mendje për të zvendësuar kafen turke me ndonjë lloj tjetër. E kemi menduar ndonjëherë se nëse merrni të njëjtat vlera kur pini një kafe ekspres ose kur pini një kafe turke? E vërteta është se jo të gjitha llojet e kafes kanë të njëjtat vlera. Kafeja turke është ajo që ka përqendrimin më të lartë të vlerave të bimës së kafes, pasi përgatitja e saj ka një hap: bluarjen e kokrave të pjekura të kafes dhe zgjerrjen e tyre me ujë. Ndryshimi i parë është koha e pjekjes së kokrave të kafes. Kokrat e kafes ekspres piqen më gjatë dhe më pas shtypen dhe siten për të prodhuar kokriza në madhësinë e rërës. Më pas, përgatitja në makinën e ekspresit bën të mundur largimin e dy mineraleve që ndodhen te kafeja: kafestol dhe kaevol, dy minerale yndyrore të cilat gjenden te bima e kafes, të cilat janë ato shumë të rëndësishme njësoj si antioksidantët. Por kush nuk duhet ta konsumojë kafen turke? Për njerëzit që vuajnë nga kolesteroli i lartë ose ato që kanë në familjen e tyre raste të sëmundjeve të zemrës, këto dy minerale janë vërtet të dëmshme. Studimet të fundit ku bazohemi kanë vërtetuar se këto dy substanca tek personat që vuajnë nga kolesteroli i lartë rrisin dukshëm rrezikun e bllokimit të arterieve, duke paksuar edhe shëndetin e zemrës pasi ato furnizohen me gjakun e nevojshëm. Pirja e kafes turke tek këta persona rrit dukshëm nivelin e kolesterolit me 10%. Duke qenë se kafeja turke përmban 7.2 mg të kafestolit dhe 5.4 të kaevolit, ndërkohë që kafeja ekspres përmban vetëm 1 mg nga secila substancë. Kjo për ekspertët është një dhënë e dobishme pasi tregon se njerëzit që vuajnë nga kolesteroli duhet të konsumojnë më shumë kafen ekspres. Për njerëzit të cilët nuk kanë probleme, kafeja turke nuk përbën asnjë rrezik. Por nëse vuani nga kolesteroli i lartë, duhet të evitoni nga dieta juaj kafen turke. Kafeja është një pijet mjaft të njohura në të gjithë globin, me një numër të madh të përfitimesh për shëndetin. Fal niveleve të larta të antioksidantëve dhe lëndëve ushqyese të dobishme, gjithashtu duket se është mjaft e shëndetshme. Studiuesit tregojnë se personat që konsumojnë kafe çdo ditë rrezikohen më pak nga komplikacione të ndryshme shëndetësore. Këto janë përfitimet kryesore të kafes në shëndet, sipas Healthline. Mund të përmirësojë nivelin e energjisë dhe t'ju bëjë më të zgjuar. Kafeina bllokon një neurotransmetues frenues të trurit që shkakton një efekt stimulues. Kjo përmirëson nivelin e energjisë, gjendje shpirtërore dhe aspekte të ndryshme të funksioneve të trurit. Mund t'ju ndihmojë të ndiqni dhjamin. Disa studime tregojnë se kafeina mund të rrisë djegjen e dhjamit dhe gjithashtu ritmin e metabolizmit. Mund të përmirësojë në mënyrë drastike performancën fizike. Kafeina mund të rrisë nivelin e adrenalinës dhe të çlirojë acide yndyrore nga indet tuaja yndyrore. Kjo gjithashtu çon në përmirësim të dukshëm të performancës fizike. Përmban lëndë ushqyese thelbësore. Kafeja përmban disa lëndë ushqyese të rëndësishme përfshirë riboflavin, acid pantotenik, mangan, kalium, magnez dhe niacin. Mund të ulë rrezikun e diabetit të tipit 2. Disa studime vëzhguese tregojnë se personat që konsumojnë kafe kanë një rrezik më të ulët të diabetit të tipit 2, një gjendje e rëndë që prek miliona njerëz në të gjithë globin. Mund t'ju mbrojë nga sëmundja e Alzheimerit dhe demenca. Personat që pinë kafe kanë një rrezik më të ulët për t'u prekur nga Alzheimeri, që është shkaku kryesor i demencës në të gjithë botën. Mund të ulë rrezikun e Parkinsonit. Personat që konsumojnë kafe kanë deri në 60% më pak rrezik për t'u prekur nga sëmundjet e Parkinsonit, çrregullimi i dytë më i zakonshëm neurodegenerator. Mund të mbrojë mëlçinën tuaj.
Personat që pinë kafe kanë një rrezik më të ulët të cirozës, e cila mund të shkaktohet nga sëmundjet të cilat prekin vazhdimisht shëndetin e mëlçisë. Studimet e fundit kanë treguar për përfitimet të shumta të kafes. Një studim ka zbuluar se kafeja e mëngjesit ndihmon në përmirësimin e kujtesës, largimin e stresit, parandalimin nga probleme të ndryshme shëndetësore. Gjatë një studimi të fundit të publikuar në revistën Scientific Report, u monitorua një receptor në tru që filloi të dobësohet me kalimin e moshës dhe me rritjen e niveleve të stresit. Me kalimin e kohës në trurin ton fillon të rritet numri i hormoneve të stresit. Ky proces ka një efekt të dëmshëm në memorien tonë. Ulëntuesi shkencor nga Universiteti Kërkimor Francez, INSERM, e nxitën këtë proces të plakjes tek minjtë dhe më pas u dha atyre kafeinë dhe bllokoi menjëherë receptorin e lidhur me moshën dhe me stresin. Në fund të fundit, u vure një stabilizim i gjendjes mendore dhe eksperimentet treguan se kafeja mund të jetë një përfitim i mirë në lidhje me shëndetin mendor. Një tjetër studim i publikuar nga Revista Ndërkombëtare e Sëmundjeve tregoi se konsumi i kafes ul rrezikun për të prekur nga problemet në tru. Gjatë studimit u analizuan të dhënat e më shumë se 100.000 njerëzve nga Qendra Japoneze e Shëndetit Publik për gjatë viteve 1990-2012. Ulëntuesi shkencor nxorën të dhëna në lidhje me konsumin e kafes dhe çajit jeshil dhe i krahasuan ato me simptomat e zhvillimit të problemeve të trurit. Midis çajit jeshil dhe problemeve në tru nuk u vure asnjë lidhje, ndërsa kafeja kishte edhe rrezik më të ulët ndaj problemeve të ngjashme të tilla. Kafeja përmban një sër elementesh të mirë. Ajo ndihmon trurin tuaj të funksionojë në mënyrë perfekte. Fal kafeinës mundet të përmirësoni funksionet tuaja njohëse. Prandaj do ju ndihmojë të kaloni një ditë të vështirë në punë dhe të përqendroheni më mirë në situatat tuaja. Kjo fal faktit që bllokon adenozinën dhe rrit dopaminën dhe neuropinefrinën që përshpejtojnë funksionin e trurit. Kjo gjithashtu kontribon në kujtesë dhe rritjen e energjisë, madje edhe në performancë më të mirë dhe në disponim. Kafeja parandalon edhe rënien e njohjes. Një nga vetitë e shkëlqyera të kafes është se ajo ndihmon dhe parandalon ose vonon efektin e sëmundjeve neurodegenerative si Alzheimeri ose Parkinsoni. Disa studime sipas Del Site kanë përcaktuar se konsumi i rregullt i kafes mund të zvogëlojë shanset me 60%. Kafeja përmirëson performancën fizike. Edhe kafeina ndihmon në rritjen e niveleve të adrenalinës në organizëm, gjë që e bën trupin të përgjigjet më mirë kur duhet të marrë një përpjekje fizike. Prandaj mund të përmirësojë performancën dhe të zvogëlojë ndjenjen e lodhjes për shkak të aktivitetit fizik. Kafeja është e pasur me antioksidant. Studimet si ato të kryera nga CSIC kanë treguar se kafeja është e mrekullueshme dhe një burim i antioksidantëve. Kjo mund t'ju ndihmojë të mbani shëndetin e mirë dhe të parandaloni plakjen e qelizave. Përveç kësaj, ajo siguron një mori të vitaminave dhe mineraleve që ju ndihmojnë gjithashtu në forcimin e shëndetit tuaj. Në fakt, mund të përmbajë më shumë antioksidantë se disa fruta dhe perime të tjera. Kafeja mbron shëndetin e mëlçisë. Një tjetër studim nga Universiteti Southampton pohoi se një filxhan me kafe në përditshmëri mund të zvogëlojë rrezikun e cirozës së mëlçisë me 25% dhe 4 filxhan mund të reduktojnë deri në 65%. Prandaj është e mirë të shëndetit të mëlçisë suaj. Kafeja mund të ndihmojë gjithashtu edhe në djegjen e yndyrnave. Nëse doni një dietë ose dëshironi të humbisni peshë, duhet të dini se kafeja është një substancë natyrale që ka djegëse të yndyrnave. Falë këtij, metabolizmi mund të përshpejtojë dhe eliminon gjithçka që ka mbetur. Prandaj, kombinimi i kafes me një dietë e ekuilibruar mund t'ju ndihmojë të qëndroni më shumë në formë në këtë aspekt. Kafeja është një probiotik. Konsiderohet si një ushqim funksional gjithashtu edhe për zorrët tuaja dhe mund të ndihmojë në tretjen më efikase të tyre, vetëm se duhet ta konsumoni gjithmonë brenda sasive. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndet. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.